Po zbrëmja ka qënë, mars i 71-shit. 23 mars. Me 23 mars. Ishin vetëm ne fëmijët në shtëpi, prindrit ishin akoma s'kishin ardhur nga puna. Dhe unë me vllajin dolëm. I tha gozës Xhaxhait ai që kur kam ikur në shkollë kam pa diçka ke diku ke një shtëpi atje më poshtë ke shtëpia e filanit. Ai shkojmë ta marrim tha. Ajo i tha ik merre tha. Edhe na e sille, solli. Edhe ne na u duk si kuti. Faktisht e bomb. Jepni me merrin ta hapnim. Edhe nga ky aksident dy fëmijë vdiqën, vllai im edhe një gocë tjetër, ishin moshatar 8 vjeç. Unë u verbova. Këtu në krah kam pas vllain, ka qenë ajo goca që vdiq, një gocë tjetër. Ne kemi qenë nja 6 kalamaj këtu. Unë nga që i kisha të njohur si ambiente, si unë edhe sot e kësaj dite, i ditë gjitha, do të thonë se e përfituroj. O borin, shkallët, vëndet të i. I thosha më kuptu o fjallë të amjehat këtë. Për e bo shqiptarë? Për shqiptarë, për unë gjyri trosh. Skollolle, bolle më trosh. Artistët i kuptojnë gjithë gjuhët. Artistët. I kuptojnë gjithë gjuhët. Tetale. Për njerë po. Fjolla ma mire, ma pëlqyshme mo, ti ish artist ku a marrë. Martian Ibrahimi, jam 10 vjeç, jam në klasën e 4, shikimin e kam të pjesëshëm, ngjyrat edhe format i shoh mirë. Ta lexojmë pak? Dorën tjetër? Çfarë lexon këtu? Këtu. Hë. Si. Pra, 3 si, 4 she. Po. Fa, mi, re, do. Si. Arditi, pa. Do punojmë tani minuetin, në? Pa. Minuet, pa. Ba. Qa kohë është? 34. 34, ta. Ma numro pak? 1, 2, 3, E ke mësuar? E ke studuar me dy duar? Po. Ha? Po. Do të kesh kujdes, ha? Dora e majtë shoqëron, dorën e djathtë. Ha? Kur është melodia? Thank you.
në fund, u gjendëm ne të dyja, sa kohë kemi që duam të takohemi edhe të pim një kafe e të bëjmë pak muhabet. Faktikisht të nevoja ndihem gjithmonë edhe dyja. As diskutohet, po jas na lë puna e përditshme. Jam shumë e kënaqur që di tani se si funksionon të shkruash me alfabetin Braille. Unë kisha dëgjuar për alfabetin Braille, por nuk dija asgjë më shumë. Dhe e them gjithmonë edhe me zë, kur diskutoj, them, në ato vite, nga të gjithë juve, po në mënyrë të veçanë nga ty, mësova shumë gjëra dhe vetë ishte një shkollë e vërtet për mua. Dhe e them, dhe të falenderoj për këtë, Sofi vërtet, e them gjithmonë, nostalgji. Kuptova që është më bukur të mësosh muzikë duke ndjerë. Është akoma dhe më bukur duke ndjerë së brëndshmi dhe duke e përcjellë me ndjeshmërin çdo njeri. Atëherë është akoma dhe më bukur. Quhem Ajula Daja, kam lindur 19 tetor të vitit 1989. Kam mbaruar shkollën e filmit të Akademia Marubi dhe jam regjizori e këtij dokumentari. Dhe jam në shikim të plot. Dhe sot kam ardhur të provoj të bëj një kurs piano me zyrë Sofinë. Në pjana duhet ulesh në gjysëm të karrikes, të rrish drejt. Këmbët do t'i vësh afër tu, jo mbi ato. Sepse ato shërbejnë për tjetër gjë që ti akoma nuk i di, do më thonë, janë pedali dhe sordina, që ne nuk do t'i përdorim sot. Ulemi këtu në qëndër të pjanos. Je në regull, mos e lëviz karriken. Kjo është doja qëndrore. Ti besoj notat muzikore kështu i di, do, re, mi, fa, sol, la, si i ke dëgjuar, ha? Po. Do përpiqemi ne sot të mësojmë një pjesë të vogël, megjithse nuk e njeh solfezhin, notat si shkruhen, si lexohen, por me përpjekjen e të dyjave do të përpiqemi të mësojmë diçka. Dhe do fillojmë këtu me notën mi, me gishtin e tretë. Notat e bëjmë 3 herë. Mi, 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 vetëm këtu, vetëm këtu. Okay. Mi, këtu, këtu, këtu. Mi, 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 mi. Bëje? Mi, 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 sol, do, re, mi. Ja, edhe njerë, këtu. Mi, sol, do, re, mi. A, edhe njerë. Mi, sol, do, re, mi. Duhet pak më këshu. Mi, sol, do, re, mi. Do, re, mi. Bravo! Në fillimi? Okay. Mi, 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 sol, do, re, mi. Fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, sol, mi, mi, mi.
mos kërkoj.